milion të mira tjera që i ke bërë për ta. 1 milion tjera. Ka plota si femna. Nuk është edhe... Une si moshkull, qona punoj, 3-4 puni punoj. Po, edhe shumë. Mundona në maksimum. Djegna, rezikoj, i biznesë që nështë asë ndalë kur. I burgjëv që nështë asë ndalë kur. Po. Po për kënë. Për fëmijët. Edhe? Familjen. Po. Pa qëtër që po. Gruaja dhe fëmijët. Po ma para për fëmijët. Edhe vjen një moment që në kuletën tem, qëre, vjen një moment që në ndonë se cilit, që në kuletën tem jam veç 10 euro. Gruës i vynë 35 euro, 50 euro me kry një punë. Unë e si kam. Edhe mu që gruja e jam tash. Edhe me ma një muj ditë mos më nalë të full për qatë 10 euro shën tem. Qka du të me bëune si mashkull? Qka du të me veprune si mashkull? Si pas teje që je gru? Jo, nuk e di se nuk më ka ndodhë një gjahë t'ilë. Nuk mundet me e di se që është mundet me vepru, si qka me vepru. Nëse nuk ki mirë kuptim. Unë ndaj që po, nëse nuk të mbështet bashkëshortja, ose burri, ose... Zëtë më se bë. E pëse ti me lon vetën me ronë 10 euro? Apo, se me lon vetën? E rafana ti, po t'kallë njëri shumë. Unë po rezikoj, për marrë shembull, unë po rezikoj. Një biznesën. Komunjona me kriju diçka ma të mirë, për me kriju diçka ma të mirë du të me investu. Ka rezikohë, është tonë e medali se atë keqe. Du të mu djegë. Falimentan edhe kryq. Edhe tash ti mu për më gjykon. 10 vjet jetë me mu, 5 vjet, 10 vjet, sa do. 10 vjet, 5 vjet jetë me mu. Edhe ti për një moment që më ka kop kriza, nështë ta ka ndodhë shpesh gjatë vitit, nështë ta ka ndodhë shpesh, por tu e pa sakrificën që po e bon mashkulli për me kriju diçka ma të mirë, për mu boj pavarur, mos me dal të rroga, mos me prit një rrogë mujore në fund mujit, po me prit një 2-3 rroga mi nxerë pi investimi që e bën ti. Edhe tash mos me dal gruja me të mirë kuptu, ose partneri, ose partnerja kush do ku. Do të me punu bashkë dëtë valë. O, s'ka lidhje për mos puna heq, veç lem të puna jone. Hiç mos puna ti si fem. Unë jam shtylla financiare e shtëpis. Unë jam shtylla financiare e shtëpis. Po që kjo është gabim. Unë nuk është gabim. E nëse ti me 10 euro gruaja do me punu... O, mos ma sit në tjetër muhabet. Po ta qas bull mirë, po ta qas. Që s'kon venan është tjetër muhabet. Unë nuk e nali grunë te me punu. Ka punu e punu nuk e nali kur req. Dil punu. Po edhe mos me punu ti e obligimi jemi. Unë e detyrona me punu për ty. Pse pra 35 euro si ka qika ma se veç i ke thonë obligemi jemi? Po ke mu shambull. Po jo tash kur te merë shambull na do të me marrë edhe... O ngëm, që unë po të thëmë bre se njeri kur dën me bu diçka ma shumë, unë e kam qatë mendësi, nuk e di, unë mendoj me investu në sene që nështë ta hiq nuk e një atë deg, unë mendoj me investu për me mujt me njoft edhe me kriju një standard që unë e kam të hyra so për me kry shërbime familjes teme, me jetu një jetë normale. Që nesër gruaja jam kur dën me dal me blej diçka, ose unë du me blej diçka, du me shku diku me një pushim, mos me pas problemin financiar. Për që ato për mundona. Shembull, për e marrë vetën. O mas mi të është me punu dëtë bre. Do të më punë pa mbarën, as pi burës, Gombre se unë jem të full kretit e në më punë bre ti hish. Po jo me punu, po që sën him punë,